Ndërsa enti Regulatori i Energjisë Elektrike vendosi rritjen e çmimit e energjisë për afro 90.000 familje, për qeverin Rama kjo nuk duhet përthyer si rritje, por fash mbrojtse për të ulur konsumin. Nga Dibra, Ministrja Belinda Balluku deklaroi se aplikimi i kësaj fashe për muajin nëntor do të varet nga niveli i rreshjeve gjatë javës së ardhshme. Por fasha 800 nuk është rritje çmimi. Fasha 800 është përfundimi i mburojës për të gjithë shqiptarët. Ne mbulojmë 1.090.000 abonent familjar, por nëse fasha do të vendoset, ne do të analizojmë, ashtu si që bëmë në fund muajt shtator, bazuar në konsumin e përgjithshëm, bazuar në fushin prodhuese të kaskadës së Drinit, që shpresojmë të kemi nivele më të mira prurjesh në ditët në vazhdim. Kryeministri Edi Rama ishte më i prerë në qëndrimin e tij, mandje replikoi edhe për kritikat për mungesë të ndihmës së qytetarëve në këtë periudhë krize. Sipas kryeministrit, Kosova që ka dhënë ndihmë për qytetarët është duke aplikuar kufizimet energjisë. Të vetmit akoma tani që flasim, që as kemi rritur çmimin për familjet dhe për biznesin e vogël, as kemi vendosur ende asnjë fash. Në inflacionin e dynjas, energjia ka impakt të madh. Dhe për këtë arsye, produktet bazë janë shtrenjtuar këtu. Por krahasuar me shtrenjtimin ton, shtrenjtimi në të gjitha vendet e rajonit është dy fishi. Për denoncimet e skandaleve dhe kritikat në menaxhimin e fondeve, kryeministri Rama bëri sërish përgjegjës mediat, duke shënjestruar ato për dezinformim me mospasqyrim të realitetit.